Vëllezërit e miq të ngushtë dalin nga rand për Hashim Thaçin. Mbrojtja kërkon lirimin nga paraburgimi. Mbrojtja e ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçi i është përgjigjur prokurorisë specializuar në Hag duke kundërshtuar pretendimin se ai paraqet rrezik ratisje nëse lirohet nga paraburgimi. Sipas dokumenteve të dorësuar në gjykatë, avokatët e Thaçit e cilësojnë si spekulative pretendimet e prokurorisë se ai mund të ketë qasje në fonde të konsiderueshme për t'u ratisur. Ata argumentojnë se Thaçi ndodhet në paraburgim që është për vitin 2020 dhe se mbështetja e tij financiare është zvogëluar ndjeshëm për shkak të proceseve të gjata gjyqësore. Mbrojtja thekson se dorëzimi i gjitha pasaportave do të ishte masë mjaftueshme për të eliminuar çdo mundësi arratisje, po ashtu me kërkesë përmendet dhe një garanci financiare prej 50.000 eurosh e propozuar nga Hashim Thaçi dhe një tjetër garanci për respektimin e kushteve të lirimit. Sipas mbrojtjes, garantues për këtë shumë janë vëllai Hashim Thaçi dhe disa miq të tij të ngushtë, të cilët janë angazhuar financiarisht për të siguruar që ish-presidenti do të përmbahet të gjitha kushteve që mund vendosë gjykata. Mbrojtja kërkon që gjykata të zëvendësojë paraburgimin me masa më të lehta, duke argumentuar se nuk ekziston rrezik real që Thaçi të largohet apo të pengojë procesin gjyqësor.